2005-2013, ku të paktën qeverisja 2005-2009 konsiderohet qeverisja më e suksesshme në 34 vite. Vetëm një detaj, se unë nuk e di se çfarë ka bërë Partia Demokratike në atë kohë dhe çfarë korrupsioni ka bërë, nuk ju ndos sepse s'kam informacion. Po kam informacion vetëm nga informacion për korrupsionin e ekonomikës. Kur unë kam marrë në 2015, skema ndihmës ekonomike, skema ndihmës në qarkun e Tiranës, kanë qenë me 9300 familje. Rreth 6000 familje kanë qenë në total mënyrë abuzive të profitimit të saj. Po ju e dini, ka qenë në drejtimin e qeverisë atyre. Kur ka bërë korrupsion lidhur me skemën e ndihmës ekonomike, çfarë ndërkohë që kanë bërë të tjerë, është prezuishi më e vogël loti. A mundem vetëm një gjë. Ju thoni që korrupsioni ka qenë gjë ndika me ekonomike. Njerëzit në qeverinë Berisha thoni ju. Njerëzit me vila të cilët merrin ndihmën ekonomike. Sinqerisht ka qenë 9000 familje. Suksesi në karrierën e tij si politikan dhe do shpresoj që gjithë Rinë si Alfredi, pavarësisht nga krau politik, duhet të angazhohen se pjesëmarrja në proceset demokratike dhe politike është jetike për vendin. Por ka vetëm një kontradiksion në raport me atë që e shfaq si pozitive Alfredi me realitetin shqiptar. Që është? Edhe unë do të kam gjithë simpatinë time për atë që ka keni kaluar ju dhe uroj që do të familja të ketë vlerën për gjithë secilin nga ne, do të mos jetë asnjëri jashtë familjes, por janë mbi 850.000 Alfred. 33 profesionist që janë larguar nga ky vend dhe janë jetim. Dhe ata, dhe jetim e di nga çfarë? Jetim nga pamundësia për të ndërtuar të ardhmën e tyre ekonomike në Shqipëri, nga pamundësia për gjetur atë çka meritojnë, për ndërtuar atë çka ata dëshirojnë, dhe janë larguar nga familjet e tyre, duke krijuar një problem i cili është shumë i madh nga pikpamja sociale, është shumë i madh nga pikpamja politike. Por është shumë i madhe nga pikpamja ekonomike se gjitha janë të ndërlidhura me njëra tjetër. Pra, ata mund të keni kur ekonominë në 2013 me 303 miliardë lekë, kemi quar 700 miliardë lekë. Po krijon një shoqëri apatike dhe një shoqëri të friksuar sot, sepse pjesa e cila ka energjinë dhe forcën dhe intelektualizmin largohet, një pjesë e tyre shtyhen qëllimisht për t'i larguar, për t'i përdorur pasaj si një mënyrë për një skem elektorale të caktuar. Sa më pak njerëz në Shqipëri, sa më shumë administratë ketë, aq më tepër, aq më kontrollueshëm procesi. A keni statistika se sa rikthehen në vendin tonë? Keni ju po, statistikë se gjithmonë ju dëgjoj të flisni vetëm për ata që ikin, ata që kthehen? Keni statistikë? Absolutisht është minimal. Minimale, 400.000 është rënja sipas nga 2011 deri në 2023 sipas raportit të Instatut. Pra, edhe ajo që quhet Alfredi meritokraci ka krijuar një problem shumë të madh, krijimi të një administrate politike dhe largimin atij që ka qenë brumi i administratës, të formuar profesionalisht, të miratuar me ligj në nivelet caktuara të administratës që hiqen sikur janë njerëz pas një lloj vlere. Duke krijuar sot dy ose tre administrata, njëra në punë, njëra që kërkon të rikthehet në punë dhe njëra që ka fituar me gjyqje të rikthehet në punë. Dhe këto shkojnë të gjitha në kurrizë të qeverisë shqiptare. Po na falëruaz vetë. Dakor, fatmir, dakor të gjithë kthehet se ka kjo qeveri. Si do vistin pushtetet ata? Kjo është problem. A tema kjo e para një herë Nikos. Pra si do vistin se po para të para rregulla për një herë. Zoti Lezi më bën një replikë thoni më diu. Zoti më diu. Para po e kthehet dakor. Jo, gjithë problemet sociale që ju përmendët. Ja vetëm se jo, nuk gjithë problemet sociale që ju përmendët që me largimin. Më fal. Unë jetoja me 3.000 lekë të reja, me 3.000 lekë të reja ndihmë ekonomike, dhe nuk u largova kur nga Shqipëria. Normal. Studiova, më zinë gjumin në klasë, më zinë gjumin në klasë. Punoja deri në orën 1 të natës. Tani ke arritur punturin me qeverisë socialiste. Unë ta besoj Alfred, ta vlerësova. Pra është ka vetëm të vullnetin e xhoj të vitit. Nëse ai, vendos të largohet, edhe mos të luftosh kjo. Alfred, ti mund ta kesh edhe me dëshirën e dikujt për të qenë në politikë se parti socialiste, por nuk është mesazhi që çdo i ri që do të mos ndash ka shumë gjë të vjetë se parti socialiste. Nuk ka një alternativë të besueshme sepse kjo opozitë ka këtë situatë që ka.
Ose, edhe kjo duhet marrë në konsiderat, zoti vetë. Pa të të pra, ju për ta nuk keni alternativa, dhe ata, se do të rikin për që në 2013, 2013 ka patu 85.000 ekonomis, dhe në dy sot janë 187.000 ekonomis. Regula dhe lojës, ajo që i kërkojnë sot e diramës, jo më zëtri, ajo që i kërkojnë sot e diramës, është minimalisht të tjetë në kushtet e 2013 kodit zgjedhor. Të 2013 kur ka fituar vetë. Është tërësisht e lishme dakord. Kush ka kodin zgjedhur? S'ke koma kur kodin. Absolutisht që nesër mund ta bësh, mos s'ka asgjë për ta bërë. Çështja është kur ti ke bllokuar alternativën për fituar opozitës, sepse po të kishte qenë në koalicionet, në 2021-shin Partia Socialiste do ishte minorancë. Nikol, nuk ka sens të fitosh 48% e të kesh më shumë se 51% mandateve. Një parti e cila merr 100.000 vota, merr vetëm 3 ose 4 mandate, një parti që merr 30.000 vota, merr 3 mandate. Është një shtrëmbërim i qëllimshëm i këtij procesi. E ti më fat mirë, po pra, si do përballosh? E ti, shikoj, Nikol, e vetmja gjë që s'duhet bëj opozita është mendoj që nuk duhet luftoj. Po si, si të luftoj? E para njërë, Partia Demokratike se kjo duket sikur është... Ola, e thjesht, ja, vetëm një moment. Po. A është kjo një metodë e vjetër e të bëjt opozit e aksioneve tuaja përmes protestave? Nuk kanë rezultuar efikase edhe në të kaluarën. Ola, të nuk gjithë të ju element të rinë... Edhe këtë Bruxellit, element vjetër... Po, është një nga elementët, jo, është element i ri, është për të... Bruxellit, Ola, ishte televizje zgjuar a Grand Jack Market, prishi pakat e barjere ndërkombëtare, dhe e Bruxellit ka vlerë sa 50 protesta që këti bërë në Tiranë. Protesta me kalorë. Sërëzisht, sërëzisht e keni zotë mesi. Kishtë një, kishtë një. Vjen president e Komisionit Europian Ursula dhe thotë që Shqipëria ka bërë. Ka bërë do gjarë në reforma. Në të dhe ju vëtë dhe në minutë. Parlamentarë ku janë që rezultati pati ajo protesta. Në takimin me kryetarin e bardhemi jashtë Parlamentit Europian. U parashtruam të gjitha problemet që kanë, edhe këtu që unë po i ngre. Të cilat përbën një shqetësim për ta dhe do të ndjekin vazhdim. Ashtu si për ta ishte skandalozës e mënyra si veprohet jashtë do lloj rregulli. Edhe për atë që ata kanë njohur vetë drejt për drejtë. Unë po them, unë nuk hyj në substancën e gjës, por në sjelljen padyshim, sepse unë jam politikan në mënyra si ti sillesh me një qytetar thjesht dhe jo me një president republike, padyshim që lë një shije, jo vetëm tek unë, edhe tek ju, por edhe ndërkombëtar. Fatmirë se nuk përjet dot pa bë debat prapë ty. Pa, në Tiranë janë 41 mandate, Olda, nuk e të bërë? Sa janë në Tiranë? 37. Pjesa e Luanit. Tanë ju ndilni vetëm me Belin Këllicin, djalë shumë mirë, po nuk e përballon dot. Ai pala aty dhe ka vendos 3 musketierë. E keni fjalën për drejtuesit e qarqit. Po drejtuesit, drejtuesit e qarqit. Ja janë vendosur dy drejtues të tjerë krah. Ty je ti Fabian, se ke eksperiencë. Dhe dy emra të fortë Partisë Socialiste, Manastiriu edhe kryetaria aktuale e parlamentit. Atëre. Ti je parti stoike tradicionale? Jo, jo, nuk po të provokoj. Ku nuk e di ti ku je? Ku ta di dhurata që ku je? Ku do jetë tjetër? Në sinë bardhës me kongresin, unë këtë kam pas. Që edhe kur simi dakord, jemi dakord me njërë tjetë. Problemi është i thjeshtë. Unë po e them që ka një lëvizje, cila unë mendoj që shumë e vlefshme opozitës, nuk kërduhet minimizuar, sepse për fatin e keqë, opozita duke u marrë me veten, ka kryuar një qëroditje dhe faktorin ndërkombëtar në vend që të merret me probleme. Dhe duke u marrë me problemin tani, të asaj që ka Shqipëria dhe pastaj kush janë derivatet e saj, absolutisht ka kryuar një qasje tjetër, e cila shpresoj që të vazhdoj me një ritëm pozitiv, për të ballavaquar me të vërtetë. Për këtë fjalën, për cilën lëvizje? Të gjithë lëvizje me komunikimin ndërkombëtarët, jo, jo, me të gjitha aksionin opozitar, qoftë brenda, qoftë se mosbindje civile. Po flas për atë që ai u komentua se jo e till, ë? Mosbindja civile drejtohet nga njerëzit, jo nga i gjithë grupi parlamentar që qëndron para njerëzve. Atë fola shqip, ajo që është e rëndësishme po flas për një aksion opozitar që edhe Nikolla e vlersoi dhe besoi që ashtu është, e para për të arritur të komunikojë me partnerët tanë. Sepse si do që të vish nesër në pushteti do kesh marrëdhënie me ta. Ne kemi qenë pro proces integrimit evropian, asnjëherë nuk kemi refuzuar, por kjo nuk do të thotë që mbyllim sytë përballë problemeve që kemi. Ne duam një shtet, një republikë parlamentare kushtetuese dhe jo një situatë prezidenciale si Vučići apo Putini. E dyta duam luftë kundër krimit organizuar dhe korrupsionit dhe parastimit parave. Ne kemi luftën. Jo, jo, ne po e kërkojmë këta bërëm. Luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit. A e kemi, sot përshëndet, u përshëndet nga Departamenti Amerikan i Shtetit, aksioni i fundit i ndërmarrë nga SPAK, nda Ilir Metës, i cili është njeriu që ka mbajtur, si që të gjithë dimi, tre pozicionet më kryesore në vendin tonë, sot është në burë, i akuzuar për korrupsion. Jo, jo, e ka fjallën tender komtar, edhe në qështjen personale, unë nuk kam vjur tek merita i gjës. Edhe njerë, ajo që unë kam nevojt, Ola, nuk kam nevojt më tot asnjë ndërkombëtar
ndërkombëtar, se si arrestohet një president Republikës. Nuk kam nevojë të më thotë asnjë ndërkombëtar si arrestohet një president Republike. Asnjë ndërkombëtar s'ma thotë. Një president Republike ka nevojë para për prokurorin që t'i paraqesë akuzën. Një president Republike arrestohet me respektimin e dinjitetit dhe prezumimit pafajësisë. Nuk arrestohet me idenë e kriminalit dhe të banditit. Kjo nuk bëhet as me qytetarin e thjeshtë. Këtë po them. Të respektohet digniteti i çdo qytetari. Dhe respektohet digniteti i çdo qytetari politik ose jo politik, qoftë edhe atij që konsiderohet si kriminal apo bandit apo trafikant droge, sepse nuk e provon prokuroria, provon gjykata fajsin e njëra apo tjetrën. Ne kemi po e bëri ta prokuroria, ne jemi bërë pro spak, nuk jemi bërë pro gjykatë. Dakor? Spaku ndërton akuzën, gjykata vendos fajsin ose pafajsin. Dhe kjo pafajsi deri në ditën e vendimit është e drejtë atij që është akuzuar. Dhe kur shkon në gjykatë, si gjykata, si personi, edhe akuza kanë të njëjtat drejta në bazë të procedurës penale. Dhe nuk mund më bindni mua, nuk kam parë në një vend demokratik që të rriqet zvarr për çdo lloj arsye, edhe sikur të ketë kundërshtuar, edhe sikur të ketë kundërshtuar, edhe sikur të ketë fyer. Kjo nuk i jep asnjë të drejtë kujdo tjetër që të ushtrojë një akt i cili është i padrejtë. Është masa shtrëngimi të urdhit të ekzekutimit. Ka një masë veprimi pas ligjit. Në momentin që ai ka bërë rezistencë, masa e shtrëngimit është arresti me burg. Këtë nuk e dim pak sepse policia nuk e vërtetoi asnjëherë me çdo dhe figurë, sa vetëm që bëri rezistencë. Fatmir, autoritetet do ta bësojë do të shikojë.